copyright-i, s'ka muzik tani. Hej, përshëndetje, mi që jam Railway Style. Ola, mira. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në kanalin tim. Unë quhem Paula, për të gjithë ju që nuk më njihni, thjesht ose se nuk qen, dhe që e klikoni për herë të parë këtë video. Këta janë kushërinjtë e mi, ky është Roelio dhe kjo është Victoria. Unë jam Roelio Stario. Ndryshe ose Roelio. Unë quhem Paula Brekova ose ndryshe Paula. Për një domethënë, për një reklam që do ta marra kjo, unë mund të bëni follow në Instagramin tim. Çoj ripin të lutem, sa dhe mos bëj parakalime të gabuara siç bëre tani. Se ta theva turin. Sot e kemi kështu, ditë me kushurin, do dalim. Mas që jam arru në telefon, o kupton. U të rëm të bomba, se që njërës digjoni. Që kur erdha me autobus, kishim dales në Tiran, se kishim për të zbritur disa njërës, dhe morën telefon dhe i thash, do vishtë të të takoj, edhe më tha, jo po jam në pun, jo po këte, jo po andej. Nuk kam pun, i thash, nuk lër justifikimet. Bredh kushuriri Paris, Francë, andej, se nga vete, nuk më ka bërë një dhurat, ja, ja kushurira që rri këtu në Vlorë, nuk lëviz këte po ande, më ka bërë dhurat për ditë. Po mirë, unë ande me qatë dorri ande, jo. Lëri qatë dorri shë ande i ti? Me qatë dorri bretë ande, jo. Kushu? O, shume bukur! Shikoni pak sa të bukura për tani në verë, pantalona, me këmish, o, kam dhe kushime javës tjetër. Nuk ju kam bërë update, nuk ju kam bërë update. Ka filluar ahengu këtu tek nga fisi babi tim, që kam një dasëm. Edhe dje kam qënë atje, edhe për dje kam qënë atje në fakt. Kemi kërcyr, jam knashur, vdisha nga këmbët me zi eci. Po që është shumë shumë bukur. Nuk ju kam marrë, nuk e kam hapur vlogun që dje, duke qënë se nga kap copyrighti njerës, nga kap copyrighti që më acaron. Edhe nuk është njësoj si të vendos një muzik si për muzikës së vërtet, se ne do kërcem atje vale për shumbull edhe nuk kuptohet me një muzik tje. Duke se kur kërcem kod palidhje nga që rritë një muzikës në fond, duhet ndryshe me ato të hapave tona. Keep all your game, as in lost, as in lost. It's all the same, as in lost, as in lost. Keep all your game, as in lost, as in lost. It's all the same. Hello! Prap në makinë, Elio do në qeras me fruta deti, me karkaleca, midhje, me qa nuk do në qeras, shko si e bënde thot dhe vetë, me sflashe do në qeras, njerës në sflashe. Jo për gjë po nga ka marrë mali vërtet, unë njerë disha fare, për të sflashe të Vlorës, të skaj dyshit, janë... Më mi fse i bërë reklamë, tani. U vu reklamu si kur kam unë aty 500.000 subscriber. E ko kemi dërguar Viktorin me që është me e vogël të nga blej. Su flashit e du t'i ham dhe i marim e vete. Dilim nga makine se aish babën sa pulcet. Edhe tham t'i marim e vete njërës edhe të shkojmë në plajsh. Të shkojmë të plajshi që kemi kaluar dhe me thënë gjithë fëmirin tonë. Ti më bënd të dal nga vetja, nuk jam qëtu më lërë. Po si e? Ja. Të kesh vetë besim do të thot të kesh dëngla? Jo, s'ka shënë. Ti ke besim në vetë vete? Kam. Do më thënë që dhe ti ke? Po, kam. Okej. Në pranoj. Bravo, unë së pranoj sepse s'kam. Në kamera, njerës, nuk është kësho. Si jam unë pa kamera? Shumë bas kamera, më falj. Si jam bas kamerave unë? Êshtë shumë për shumë ndryshe. Si, për shumë ndryshe për mira, për shumë ndryshe për kesh? Shumë ndryshe për kesh, të dashër mishë. Gënjen, unë bas kamerave jam, do me thënë tërkos që kërcej, këndoj, bëj si e qmëndur, jam shumë e lirshme, shumë, se nga që jam shumë e lumëtur që kam ardhur. Për të pjesën e qmëndur që ka drejt. Po, po që e ke që jam, wa. Në kone do me thënë jemi në makinë të një, trafiku, trafik. Shko se më ndryshon mua bet, ma më ndryshon mua bet. Erdhëm në shtëpi, morëm gjërat kryesore dhe nisemi. E njëre dhe kisha për gjatë kryesore, kremrat, vajnë zirës, të pofën e fityrës, këto ishin gjatë kryesore, jo këto ishin ju tregova. Më në fund,
moment munda të ulem, të hap kamerën dhe të flas. Po bëjmë gati njërës tani për tek a hengu i dasmës. Nuk do bëjnë në një kush e di se qa në make-up, duke qenë se kam veshu fundin e zi me të qarën dhe këtë bluzën që është kështu. Vjen si crop, jemi shëndoshu njërës pak këtu në Shqipëri, vetëm ham gjërat mira. Them do vendos vetëm fondatinën edhe të lue pak qërpikët me gel. Do vendos të fondatinën e L'Oreali duke qënë se nuk është shumë bullues, është goxha i hol, i let, po që e lue fityrën me një shkëllqim kështu të lezeqëm edhe më pëlqen kjo. Flokët më kapi nëna një gërshet, se dy ditët që kanë kaluar, i kam bajt të lëshuar edhe kam përfunduar duke i kapur atje, si mos më keq. Kështu që më mirë i kapëm sot që në fillim, edhe të jemi rehat. Ndërkohë kam t'ju bëj edhe një unboxing tjetër sot, që më kam bërë një kushurir tjetër nga Greqia që më ka ardhur, edhe nuk e kam hapur që ta hapnim bashk. Po lyem këtu te kamera e telefonit, edhe nuk e di fare në qovë se gjanë mira po jo. Pak bronzer për t'i dhënë ngjyrë fytyrës. Edhe pak blush, që pa blush nuk dali mas një ditë. Gjelin e vetullave, që është ky këtu nga Rival, se më ka pyetur një gocë në Instagram, edhe më shumë më pëlqen ky. Për buzët, mendova t'i bëj të kuqe. Ndërkohë t'ju them që po vjen edhe Armando nga Gjermania, domethënë është gati 15 minuta larg shtëpisë, edhe do jemi të gjithë bashkë sot te Ahengu, do kënaqemi. E di qa po shkoj në pasqyrë. Në këtë pikë dua të them që jam shumë e stresuar, kur gjiroj edhe njerëzit bëjnë zhurë mandej, ose ngrenë zërin, bërtasin, nuk e di më kërkojnë ore sekond, edhe stresuar maj shumë, sepse nuk mund t'jeme përshëndruar tek video. Një arsye akoma më tjetër është që kemi shumë pemë jashtë edhe drita nuk bie qartë e pastërt, edhe me ring light, edhe nuk del ajo që... O zot, sa më shfryt damari nga nervat, kur nuk e shfryj nervat, më fryt ku damari këtu gjithmonë. Edhe po thoja që edhe me ring light edhe nuk më bën punë. Erdi Armando po më merr në telefon, kështu që dalim. Kështu duket edhe make-upi në dritë natyrale. So safe as alone. Hours later. Okay, ora është 2:30 e natës, edhe unë sapo jam kthyer nga Ahengu, bëra një dush, kam vendosur një mask, prandaj nuk po ju tregoj fytyrën time, dhe dua që të bëj këtë unboxing që ju thashi më ka bërë një kushëri tjetër dhurat, që erdhi nga Greqia, dhe po e bëj më mirë sot sepse këto ditë do jenë shumë të angazhuara dhe di që do ngelet pa bërë unboxing. Wow. Okay, çka kemi këtu? Të gjitha produktet janë nga Seventeen. Ky është 2-në-1 të themi. Kemi puskushin mat këtu në këtë ngjyrë dhe një lip gloss, shumë e bukur kjo. Këtu kemi blush, po nga ngjyra duket pak a shumë si bronzer. Edhe shumë e bukur, është edhe vogël që mund ta marr në çantat e mia tani që do shkojmë edhe në udhëtim. Dhe kjo këtu është e preferuara ime. E kam parë edhe më përpara, domethënë nuk është se e kam provuar, po kam parë shumë review të shumë gocave që ndjek në Instagram. Ndërkohë veshët e mia bëjnë bzzz dhe t'ju tregoj pak, është ky spray për trupin, aromë për trupin, vjen edhe në qelq, nuk është shumë i madh. Aromën e ka super të mirë, nga review-t që kam parë, mban shumë në trup edhe lë lëkurën shumë të freskët. Love you Rory për dhuratën.
mëngjes nga 2 ditë më vonë. Një ditë mbas dasme, morëm vetëm, fjetën gjumë, erdhëm në mëngjes në shtëpi nga ora 6. Nuk është se kemi fjetur vetëm gjumë dje, kam shpërndar pakoj që kam postuar tek Paula's Wardrobe disa nga veshjet e mia dhe unë bëj dërgesa për momentin vetëm në Vlorë sa të gjej një post të përshtatshme. Nuk e besoj dot domethënë që kaq pak veta që më ndjekin dhe kishte kaq shumë njerëz nga Vlora, domethënë goca nga Vlora, dhe që blen rrobat nga veshjet e mia. Edhe jam shumë e lumtur, edhe t'ju them edhe në këtë pikë që nëse nuk më ndiqni akoma, të shkoni të më ndiqni. Ky vlog nisi në një ditë me kushurin që merrni pjesë në vlog, kurse dita e sot do jetë disi ndryshe, sepse sot do shkoj në plazh me shoqëri që ata nuk duan të dalin në kamera. Prita sot në mëngjes e thash, "Okej, nuk po e marr kamerën që të filmoj, duke qenë se nuk duan dhe është normale që ti respektoj mendimet e tyre." Pastaj thash me vete, "Okej, unë këtë vlog e nisa duke marrë pjesë kushurinë në video edhe video ishte okej. Pse mos ta marrë edhe vlogun këtë ditë sot, por jo të nxjerr shoqërinë në video, por të nxjerr veten time dhe në fund të vlogut ju të më shkruani në koment ose në Instagramin tim ku të doni ju, edhe të më thoni nëse ngjan keq, domethënë nëse kur shkoj me udhëtim me shoqëri që nuk duan të dalin në video edhe unë nuk i filmoj." Ngjan keq kjo pjesë apo thjesht mos ta marr kamerën fare më mirë ato ditë. Po bën shumë vap sepse jam veshur me këtë kropin me të gjata. Dhe po plas. Po dal jashtë, presoj që gjinkalla të më lënë të dëgjohem. Po dua të tregoj veshin time për sot, se më pëlqen shumë me këtë ngjyrën lila, ngjan shumë cute. Këto i kam çik të gjata këto gratë, po s'ka gjë, nuk pëlqen punë. Kam veshur këtë fundin lila që e kam blerë tek Shein. Me roba banje po prap lejla, shumë e lehtë. Kam veshur këtë kropin që e kam bler tek HM-ja. Dhe kush më ndjek vlogjet me vëmendje, e di sepse kam treguar në video. Edhe këtu kam marr edhe atë aparatin tim të vogël, Instaxin ose Instaxin, nuk e di si shqiptohet. Gjithsesi e kam marr që të bëj foto, çantën time të kashtës, edhe kapele që na duhet. Kam vendosur te Beli edhe këto ruaza kështu, se më kombinojnë me veshin. Kështu që ikim tani. Dhe në këmbë, sandalet e Zarës, se si që kam thënë që kur i kam blerë, në detë me gurë gjithmonë këto do vesh. Do mi shikoni gjithmonë se janë shumë të rehatshme edhe mund të hecësh për qef. I kam blerë tek Zara, te Tiki Max, janë nga koleksioni vjetër, kështu që nuk mund t'i gjeni. Por ju që më pyesni se më shkoni edhe në Instagram, unë kam thënë te vlogjet më përpar, po ju nuk mi keni parë. E di u afash, do shkojmë në palas sot me shoqërin. Hello njerëz, u kthyem nga plazhi, erdhëm në shtëpi, u bëm gati prap dhe do nisemi për të ngrënë darkë me familjen. Jo brenda në qytetin e Vlorës, jashtë qytetit, sot me shoqërinë hëngrëm brenda tek Sunset-i. Do të thënë në Lungo Mare, nuk na pëlqeu shumë ushqimi dhe me familjen zakonisht nuk rrezikojmë. Ka zhurëm se erdhi dhe xhaxhi nga plazhi tani. Hello. Edhe me familjen po thoja, nuk rrezikojmë, edhe vëmë gjithmonë te një restoran që ham shumë mirë, është jashtë, nuk është ndonjë vend i lezetshëm i bukur e kështu, por normal, edhe dim të paktën se çfarë ham, edhe rëndësishmja që janë të freskëta. Shavash po e rëstohet këtu, po dua t'ju marr pak kohë edhe t'ju pyes si jeni. Me të vërtetë si jeni, të më shkruani si po kaloni pushimet, i keni nisur apo jo, ku jeni, në Gjermani, jashtë shtetit, apo keni ardhur dhe ju në Shqipëri si unë. Unë vërtet po kaloj shumë mirë, do me thënë, thjesht ndonjëherë mendoj që o bobo do iki, o bobo do iki edhe
kjo më ulë të gjitha energjitë, nuk e di. Bëjmë shumë keq kur e mendoj që do iki, por e rëndësishme është që po kaloj mirë, jam mirë, të afërmit janë mirë, çdo gjë po shkon shumë mirë, të vendosim një sy këtu, se rallë ndodhin këto gjëra që të shkojnë thuj se gjërat okej, vaj, me shkollën jemi okej, po presim tani se duam të bëjmë diçka me sigurimi financiar timin, dhe kështu, do ikim tani se Armando nuk pret, babima të mbas. Okej, po shfrytëzoj momentin që sa të dali mami, edhe t'ju flas pak, kam menduar që të nis patentën, akoma nuk jam shumë e sigur, sepse është diçka njerëz që është një ligjë në Gjermani që unë patentën e Shqipërisë o e bëj tani, ose do e bëj në Gjermani që vete dikute 2-3 a 4.000 euro fare, diçka e tillë. Edhe dua ta bëj tani, po kam hall e mbaroj dot para se të marr vizën, se nëse e marr vizën, nuk mundem dot që ta konfirmoj patentën shqiptare në Gjermane. Edhe jam kështu. Këto ditë do ta vendosim, sigurisht që do ju bëj edhe juve me dije nëse do ta filloj apo jo. Tjetra që kam menduar është që këtë javë, duke qenë se javës tjetër nisem për pushime, këtë javë kam menduar që të shkoj tek nëna nga ana e mamit dhe të qëndroj atje 2-3 ditë, kështu që kur të kthehemi do bëjmë edhe valixhen gati edhe nesër të ikim nga nëna. Unë mendoj se këtë vlogu do ta mbyll sot, por okay, po e lëm deri në moment të fundit, pasi të mbaroj edhe Darka, ndoshta bëjmë edhe valixhen gati për tek nëna. Dhe nesër nisim kështu një vlog të ri. Gëzuar. Në shtëpi vajti vonë, kështu që bëjmë valixhen gati, më që se do ikim nga nëna 2-3 ditë. Edhe ti kemi të gjitha gjërat me vete. Do thoni ju tani, për 2-3 ditë do marrësh valixhe me vete? Do thonë po, do marr valixhe me vete, se do marr edhe rroba të tjera që dua të bëj foto, që ti postoj tek Paula's Wardrobe, që të mund të postoj veshje të tjera, se erdhi Armando në Shqipëri, më ka sill valixhen me rroba, edhe i kam atje të gjitha rrobat që dua ti postoj te faqja. Kështu që po i marr atje, duke qenë se kam edhe Viktorien, edhe do më ndihmoj të bëj foto. Te gjysma këtej kam vendosur rrobat që do vendos në shitje tek faqa, kurse te gjysma tjetër do vendosim një palë xhinse dhe një kanatiere se si dihet asnjëherë duhen, nuk është se do dalin, po që duhen. Do marr një palë rroba gjumi, këto tutat edhe këtë kanatierën që kombinohen bashkë. I vendos, dale se i brarmuj. Okej, ja tani në regull. I marrë kështu gjithmonë të kombinuara, që mos të vras mëndjen që me qa ta vesh, si ta vesh, pse ta vesh, kurse kështu e di që si do t'i vesh edhe në regull. Nuk di qa të bëj të marrë në një palë roba banje, në qovë se shkojmë në plazh, nuk e di. Tjetër që na duhem për kaq pak ditë, do marrim kremrat e diellit, anti-djers, parfum, këtë të mushkonjave nuk lëviz në asnjë vend. Tre kovera telefoni, se si pas gjendjes emocionale mbaj edhe koverat e telefonit. Nuk e di më thoni, e keni dhe ju këtë? Këtë çantën do ta marr kështu në shpinë, power bankun dhe këto dy tripodët e vegjël. Po i marr edhe një palë rroba banje, se si dihet. Çantën me make-upet. Një palë letra të lagura. Edhe një scrunch i kështu verore. Dhe në fund, laptopin sepse do postojmë këtë video që ju po e shikoni tani. Kështu, tani erdhi ora që ta mbyll këtë video. Ju e dini tani që duhet të bëni një like, një comment, një subscribe, një share nëse doni të më ndihmoni, të më suportoni dhe unë të rritem akoma më shumë. Qofte kanali im këtu në YouTube, në Instagram, apo edhe në TikTok. Ne do shihemi te videot e tjera. Shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer kjo video. Sado e shkurtër edhe pak e ngatruar ka dalë. Jam munduar që të xhiroj, të filmoj, edhe ti balancoj pak edhe kohën me miqt, edhe kohën me familjen, kohën me ju sigurisht këtu në YouTube, në Instagram gjithashtu që jam aktive dhe postoj çdo ditë. Faleminderit shumë që më ndoqët në këtë pikë. Ne do shihemi, nuk e di kur, por shumë shpejt. Paçim.